Përshëndetje, uroj t'jeni sa më mirë. Receta për sot është një supë shumë e thjeshtë në përgatitje, shumë e shijshme dhe shumë e shëndetshme gjithashtu. Vazhdojmë pa humbur kohë me përgatitjen e supës. Në një tenxhere do t'i hedhim 2 lugë vaj ulliri dhe 400 gram mish viçi. Mund ta zëvendësoni mishin e viçit dhe me mish pule sipas deshires, domethënë. Më pas do ta vazhdojmë ta skuqim mishin e viçit derisa ta shikojmë që lëngu që krijohet nga mishi i viçit të jetë tar plotësisht. Do ta vazhdojmë të përziejmë në temperaturë mesatare. Pasi lëngu është tar plotësisht, do të hedhim 2 thelpinj hudher, të cilat unë kam ngrirë shumë imët, dhe një qepë të ngrirë në rende. Qepën mund ta ngrini edhe imët me thik nëse nuk e ngrini me rende. Do vazhdojmë të skuqim qepën bashkë me mishin dhe me hudhrat në temperaturë mesatare, duke i përzier vazhdimisht derisa ta shikojmë që qepa ka marrë një ngjyrë si kafe, dhe atëherë kemi gati. Gjithashtu do t'i hedhim dhe 2 karrota, të cilat i kam ngrirë më parë në rende, dhe do t'i skuqim si skuqim mishin dhe qepën për 1 deri në 2 minuta. Më pas do t'i hedhim një patate, të cilën e kam ngrirë gjithashtu në rende, dhe do vazhdojmë t'i skuqim për 1 deri në 2 minuta pa ndaluar derisa të shikojmë që janë skuqur plotësisht. Më pas do t'i hedhim ujin, ose mund ta zëvendësoni ujin me lëng mishi. I hedhim 1.5 litra ujë. Uji është në temperaturë ambienti, por mund edhe ta vloni nëse dëshironi. Pasi kemi hedhur ujin ose lëngun e mishit, do ta lejmë të ziejë në temperaturë të ulët për 20 minuta. Pas 20 minutash do t'i hedhim makarona supë ose ndryshe sheherie. Unë i kam hedhur rreth 50 gram makarona supë. Pasi i hedhim makarona, do ta përziejmë dhe do ta shikojmë nëse don më shumë ujë, atëherë mund t'i hidhni dhe më shumë ujë se sa 1.5 litra. Unë i kam hedhur dhe një gotë tjetër ujë. Do t'i hedhim kripë, rreth 1 lugë çaji kripë, piper të zi, dhe gjithashtu rigon. Erëzat mund t'i hidhni sipas dëshirës, mund t'i hidhni këto erëza, mund t'i hidhni erëza të tjera ose mund mos i hidhni fare. E përzijem, do të ta vendosim përsëri kapakun dhe do e lejmë të ziejë derisa mishi të jetë gati i zier. Ndërkohë që supa zihet, në një enë do të hedhim 1 të verdh veze, 3 lugë kos, do hedhim leng limoni dhe 1 lugë e gjys miell. Do t'i përzijem. Do t'i hedhim pak fare ujë, që në mënyrë të tillë që mielli mos ngeli më kokriza dhe të tretet plotësisht. Ja si shikohet në video. Më pas, pasi supa të jetë zier, do të marrim nga lëngu supës dhe do ta hedhim tek kosi në mënyrë të tillë që veza të mos pritet. Gjithashtu një metodë tjetër që unë e përdor shpesh që mos pritet veza është edhe duke e marrë një gotë të ftohtë uji dhe duke hedhur tek supa, në mënyrë të tillë që lëngu supës mos jetë shumë i nxehtë dhe e hedh direkt masën e kosit dhe vezës aty dhe veza nuk pritet. Të dyja këto mënyra janë shumë të mira. E hedhim vezën tek supa dhe do ta përzijejmë. Do ta lejmë të ziejë edhe 5 minuta të tjera derisa të marrë val dhe më pas e kemi supën gati. Supa është gati, është shumë e shpejtë në përgatitje, nuk është se kërkon shumë mund dhe shumë e shijshme. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like dhe të më jepni mendimin tuaj në komente. Nëse e provoni, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndoqët, shihemi në videon e radhës.